Po të shosh, mënyra si ka vepruar 4 vite kur ka qenë qeveri, do të thënë kur ishte president, ka vepruar si biznesmen, ëh. Atë zgjidhim drejt për drejt, ball për ball njëri me tjetrin. Nëse mban mend Arabinë Saudite, mos ka bërë me Izraelin, i ulin tavolin, tha, hajde firmosni. Kosova me Serbinë, ulën tavolin, po. Tavolini tha firmosni, detyrim, doni s'doni. Pra në fund fare thotë, un po sjell parat për ty. Un po t'jap ndihmën. Ëh, si biznesmen, un po investoj tek ty. Nëse nuk do bësh atë, un po i tërheq ato para. S'po lodhem asnjë diplomaci, asnjë gjë. Dhe kjo është kjo që karakterizon rrugën më e shkurtër po nuk është politikan karriere. Pra nuk është si ato politikanë të tjerë që i shohin me avash avash, të tjerë se si do bëjmë që mos ngeli atë as kujt tjetër. Kjo është biznes, kjo çu do funksionon te ekonomia, po të ishim dy kompani që do bashkëveplonin bashkë, unë do vendosen këtë lloj forme. Unë jam pala më e fort, unë do marr vendimet, do, po dush vazhdo me tjetrin. Kjo është, do të thënë, puro biznes nga aty forma se si vepron. Dhe me Ukrainën është më thjesht zgjidhje, më hiqi parat mbaroi luftën. Një që parat që të qonë Amerika, s'ka më duke. Që kërkon, Zelenski? Po, jo, që vazhdojnë të qonë, se ka tërkohë që të qonë parat. Po, po mund t'i qoj Europa, ndërkohë nga nga tjetër, apo lanë duart. Kuj ka Europa këtë parat? Europa nga lufta në Ukrajinë humbi më shumë se gjithë kusht jetër në rang global. Sankcionet që përmëdhëm që parë, nuk i vënë Rusis. Europa me sankcionet që vërja, vërë qytetarë vetë vetë. Po që është parat nuk i humbi Rusia, humbi qytetarët europian. Po tjetër, po. Europa është më kejse sa... që ka qenë do njerë një sërinë e vetë, gjithës e bashkë për marëm. Si nga në ekonomike, si nga në politike, si nga në demokratisë. Bashkimi Europian. Po, Bashkimi Europian. Bashkimi Europian, si strukturë.